Oh my god, cui am kështu më rëmo? Ah. Dhe me thonë, po më pyto i shipe që tu... Jo, për shëndet i shipe dhe mirë se erdhë të një loj eri në Roblox që ka ardhë. Kuna jena një person që jena t'ja dërgu pizzën e fundit që ti burë. Qure që farë që e një ka shipe? Që kanë aji atje nalë ku u ka hopë në murë aty u ka hopë. Dhe me thonë një loj shumë horror që be eri ka dollë. Dhe qysh e ka vibe-in e Hello Neighborit. Adin është si e në gjajshme. Me që si puzzle me gjëgjëza. Adin se në vene aty në përshpi. E ky personi shipe në shumë i frikshme. Mene to e po dhe ju që shpi që tjarë gëtë pigojës. Nuk e di shipe ma shumë. Nuk e di vetë me di që në shumë i frikshme. Shu që ta shojmë. Okej, na dhe me thonë jena kinë se tu pënun këtu në pizza. Okej, që... Arsia pse vëm keqe qipe se që kjo vajza është shqiptare. Edhe pos na i të kjo më duket. E po gëzohet që vëm shë mu. Kështu që... A kush për në thirë? Hello? Po du pizza po thot. Ua, mos më shtyni bre, ej, ua, shqiptar. Ua, mos. Bjerë po thot ma shpejt pizza në shpiteme. Okej, okay, djema. A jeni gati mi qu pizza? Okej, okay, s'po dojna. A jeni gati mi qu pizza? Dhe me thonë shqipe, na duhet me e gatu një pizza për me ja qu këti personit. Vesh pak, ta shë se qysh gatuhet pizza. Mas pari e morëm i pizzën. Edhe e shtim në furë. Hape. O, më ronë tukë. O, ju djema. Po, po lirën e rrugën be. Hape furën. Kum shkaj pizza? Kum shkaj pizza? Qa pi ma një durë qështu? Na... Nale që... Oh my god. Vesh pak. Që e mërë pizza jem me kukuka? O! O! Qo, qo bomur që mërë bu gloja glitch? O, i shepe, pasha alloj loja glitch u ka bom, ka shti mrena furrës. Oh my god, mrena furrës më ka shti në qyre. Loja glitch u bove nënën. A, së në mojt ashtë anë i medal, duhet reset në duket me e bom. Okej. Okay. Mirë, dhe me thonë, vetëm pak. A u bon pizza? Pa se keni shtim pizzën mre... Po djema, pa rrinë një berat. Qe, ta është ashtu pjek. Ta është ashtu pjek pizza shqipe. Dhe me thonë pizza është go... Kum shkaj mërë? Kum shkaj mërë pizza? O vlo, pizza... Sjeni të dit as me gatu pizza, as nuk pëmleni mu me e bom as pari, me e marue. Ish pak. Okej, okay, besoj që pizza është gati shqipe, na duhet jash me dollë tash. Okej. Okay. Hajdni, hajdni shkojmë ja qenë pizza në ati, hajdni për jashta. Hajdni, opa, qa bona. Opa. Hajde një jasht. Hajde një jasht, o vëdoll. Hajde një mërë. Hajde një jasht. Yp një motorët. Që dhe kej ka yp motorët. O vëdoll. Hajde një. Dhe me thonë, na shqipe tash duhet me shku taj personi, edhe me ja qu pizzën. Vesh pak. O, be, qa po ma qetë pe që tonë gjipë nga të rej, vesh pak. Okej. O. A, nuk po duka këne me shku. Tjetër ka, tjetër ka. Tjetër ka. Hajde, hajde, hajde një kënina. Që shetë s'ka një. Prit. Ti presëm krejt, për se pëm vjen gjëna. Këtu, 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 alo? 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 Qa po pëni?
Qa? Okej. Dhe me thonë Shqipe, vesh pak pizzën, a e morra? Vesh pak, a se morra pizzën këtua? Okej, tash na Shqipe duhet Miro zilës, edhe ky... Na ka hop derën ky personi Shqipe. Oooo! Po ta mbyll ka derën në Shqipe kry. Oh my god, po ta mbyll ka derën komplet. Qumra kjo djali që shka jet jasht. Po bjeri zilës. Bjeri zilës. Gjinojt. Oh! Oh my god, bro! Oh, qumra kjo kukoka. Vesh pak, une sa pe di Shqipe duhet... Une sa pe kup... Ah, që kuj paska shtin burë këta? Oh! Oh my god! Oh my god, vesh pak, qëra ta kuj ka shtin burë ka ty? Vetëm pak, mu alës m'ka po m'dukët. Ah, m'dukët... M'dukët e Shqipe duhet... Ta është përkuptoj lojën e Shqipe, këta i paska shtinë aty në qeli, këta tjerë gjinojit. I ka shtinë qeli ata, i ka mbyll. O, jam mytë ku mrapi në altit. Që edhe unë në qeli. Oh my god, bro, vish pak, ta është dhut na me ditë qysh me do... A, që, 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 që. He, yp a nalt, yp në qëtu nalt, ej, djema. Hyp këtu nalt. Këtu, ej, halo. Qëtu, qëre? Qëtu nalt, hajde. Qajo, bravo. Vesh pak ta marrë qëtë lonë, ajo së më pëmujshë. Okej. Dë me thonë, Shqipe, unë tash përkuptaj lojen. Që na duhet Shqipe tash me ikë piksoj shpisë, se këj personi na ka... Me një fjallë nga ka kidnapu. Okej, e ku marrë një lopat. Se që mu i me bo me këtë lopat i din se kam po përmoj njerë që aty. Okej, opa. Që ku ku ka ky. O, kënina së në shkaj. Ma shpet, ma shpet, ma shpet. Këtu akona i sen. O, që qeni. Ha, që qeni ku po merë irë. O, sa m'ka tut, no, no, no. Sa m'ka tut, apet pite qaj veni, po m'qet. Po su n'ki me mujt, me mujt, o trësho luk, o, i trosh, o, o, krej mal. Dë me thonë, Shqipe, na duhet me këshyrë ta shysh me ikpi këtu. Në friz. Po, s'ka djath, oke, e ku marrë një djath. E ku marrë një djath, Shqipe. A më neve na duhet një qelës për qëtu Shqipe. Ta këshyrë me qëtu më s'kona i sen të që kjo dhuma. A kona i sen të kjo të që kjo... A, qëtu për duka një liber me vendus, ha? Okej. Qëtu Shqipe për duka me vendus një liber. E në toj po, qëtu... Maybe something goes here, a pëshe. Na shta diçka për thët... O, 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 o... A m'ka... O, sa shpet po vrapon! O! O, i ku mik! Oh my god, sa shpet po vrapon! Vesh pak, në që se ype që të nalta unë kop kë? Oh my god, që farloj, ku ka e frikshme, pasha Allah, që edhe këtome po s'ka mytë. Oh my god, bro, shumë ku ka loj e frikshme, Shqipe. Vesh pak, mës mu jash me dal? Jo, dira mbyll ku ka për të qeni. O, ja, ko me kry që t'loja si thëm veti talant. Oke, që tu i një qelës, o tash peti, vesh pak, nashipe, naship... Vesh pak se po janë një shipe këti... Po janë një shipe këti... Hopat, po janë një, që tu, najsen? O, po mu i kemi ra pianës, jo, jo. Vesh pak, që tu nalë përës, a mu i teme mu hop dira? A, po kur gjënë s'pa hapët këtu o burë, gjithë shka e mbyllët. Ok,
Okej, au, që tu? Ha, bëllë e dirën? Një qelës. E ku marrë një qelës të kalë të shqipe. Vesh pak se që tu ofër kjo shqipe onsht. Onsht ofër meje shqipe. Onsht ofër meje kjo qeni. Dhe me thonë që kjo qelës i tash më shkon shqipe të aja dira. Te që kjo që tu? O, për më pëdrum, a? Okej, e qëfar ka në pëdrum? Mundzeja? Okej. A vjen edhe në pëdrum kjoja? A jo. Dhe me thonë që tu pëdu ka crowbar me pos. A... 100% për duka crowbar shqipe. A si pajser për mi thuj këta drosat. Obe qa po ma qetë qëtë, okej. Atër shqipe përbesoj që na skena këtu kur gjon. Duhet apet shqipe me shku në altë e me shqyr. Këtu më duke s'ka pas kur gjon. Qëtu... Ka po, a? A jo, e ka po atje të kanë doko të ka po. Këtu naltë në doko s'kena mujt me i, a? Vëshpak. Mos mujt që... Vëshpak, se mint më doko të ojnë në... Mint e ojnë djothën, shqipe. Vëshpak, a mujt që aty me kësy? Deka. A jo, mirë, pështu ha. Që tu di shka? Që më kujen të ne këta për joshta. Po bjerë një zilës edhe i një mrena. Ma mirë e kini mës me i mrena, valla, se mos unë dil një ashtë. E të mpak shqipe. O që tu më për drum du të me bëndi shka o vlo, se ne jem konë për drum e kur gjonë, së në ku mujtë me asi. Bëllë, jo, s'pon bëllë ka dira. O, që venti. Oh my god. Në shpak. Oooo, po mu isha mi kop. Naaa, aaa, po mu isha mi kop këta se në të bru. Naaa, a qështu kuka? E tash ku jam kështu? Okej, tash jam me një ven. Okej, dhe me thonë muj qështu me ec, edhe me kësy. E, ma ka hop dirën. Ma shpet, se ku ka me sekunda. Edhe tash qëtu duhet më duket me shku të katin alt, ha? Edhe qëtu për du ka me thuj qëto me dishka. Mës duhet me thuj me qët... O, që ky? Që mërë kjo djali? E thejva? A, po duke me i këtu brenda? Qyre kafën ku e pos ka kjo qeni, pi që tu nga ka këshyra? Po duke me hop dirën, okej. E pas taj me shkum duke të se nalt ose pusht. Aha, nalt po duke. Po kjo s'ko ka të pënu heq? A, ku po dën me shku, a? Me shpaj. Okej, mu dhe shqipe, dhe me thonë 3, 3, 7... Mu desh i për me bon reset, se nështë e në të e po aty minuta, dhe me thonë 4 minuta. Mu desh me e këthy lujnë për sëri me lujtë, shkaku se është blokua shensori. Nuk ka punua shensori, dhe me thonë tash, tash po punan, a i në të e po, para se kini po, nuk ka punu, sepse u ka dosh me bërë restart. Nuk e di vlo pëse kësi glitchi, po, no, shkresore, ja dullëm. Dhe me thonë shqipe, na duhet me pas kujdes. Opa, që tu së në mujnë e me kalu, aha. Po duka shqipe që tu naltë me shku. Po duka që tu naltë me shku edhe me e dhejzë që ton. Për mu, për me f... O, te ka. Oke, për që tu për më qitë ka. E ta shkja kur tu më frynë, muj me kësy që shtë. Opa, oke, perfect. Ha, shumë mirë. Shumë mirë jena tja kalu shqipe. Oooo, shikane që anë të maru kë këtu shikane. Oooo, no, no. Oooo, sh... Oooo, no. Oh my god. Oh my god, bro. Vishpaka, duhet me myt. Oooo, po duka me myt që atonë.
O, që e bazukën. Aaa, ku e tash? Ku e o thëj? O thëj? O thëj? Po që shtu kome të mytën aty? O, he he, myta. O, dej, ka une tash. E ku mytë qipe. E ku mytë qipe. Oh my god. Dhe me thonë qipe e ku mytë, sepse ku mytë pa të nalë, tani pi nalë të ti gjuj shasi. Dhe me thonë pi qitu tash, ha? Që që kja po duka mulshu. A, që tonë po duka me shti. Po duka me shti në rrima. Okej, dhe me thonë kja senja nga qënë për pjetë pastaj. Dhe me thonë me që tonë me që të koblën shqipe unë duhet me shku. O, bre, no, nësa shtirë koka se kja kobla pët prej ka në për. O, sam tuti. Kja kobla shqipe pët prej ka në për kom. Kështu që duhet që shtu. E që. E shtina. E tash. Aty është dhejës flutra edhe nga qënë siper. Juhu! Së përna qoj ka ma nalt, ha? Dere që tu përna qoj ka. Pastaj përdu ka vet me shku për pjetë. Dyqysh shqipe përma qënë molin e hello neighborit. A përja u qënë edhe juve. Dyqysh është dizajni i njejtë. Edhe qysh me thonë be? Okej, ta shqipe ku mordh jash për drumit me dollë. Që ju më vlo unë e muj me... Unë e muj jash pis me dollë. A më vishpak. Se që tu më s'ko në isen. Pasha zotin krejt si hello neighbor. Shikën e shqipe. Të me thonë shqipe na duhet kinë se jasht ash me dal. U, këtu për jasht është qeni. U, për jasht është një qen. Që ku ka jup a ideali o i shqipe pitutës. Kështë. Që ku ka jup një ideali pitutës. Jo mërë që tu s'ko. U, po, që ku është qeni atje. Që ku është qeni. O, më ka po më duket, o, po, të orte une. Vishpak, qka muj mi bo mërë qenit? Mës muj me prejk që të senën. Qka unë kjesen jam mërë e kuqë, a, mësa pjata e këti. A, që tu është vore, muj me këtë lopatën muj me, a, qa ka këtu? O, what the hell? Ja ku morë komën e skeletit. Vëshpak. Aha, mos duhet këtë komën e skeletit me jadhon qenit, se qenje ko mara kucin. A keni po që ha kuca. Vëshpak. Ishala nuk më hanë mund vend kucit. Bubi. Oh. Jo, vëllam ka hongër mund, ka shkatru. Bubi. Merre. O, mërë kocin, o, thij. Vetëm pak, shqipe, mos duhet najsen tjetër me i marrë këti skeletit. Jo. Qetë kocin duhet më duket me ja vendus në pjat. O, sa i shpë. Shumë i shpejt, ku, ka i shqipe, a i në toj pas sa shpejt të tujic. O, luj me tap. O, luj me tap. Halujem. Që ke senja ku që është be? Okej, nuk e di shqipe po kys. A, që e ka kop. E ka kop shqipe kucin. E ka kop kucin. E ka kop kucin. A, që tu qako? E mora libron. A pe dini për qka është kje libra shqipe? Kje libra është për me qua tje brenda. Ta e libraria aty. Vëshpak, a mo qysh muj mu këthy mrena unë tash se. Vëshpak, qysh muj mu këthy mrena tash se. A duhet mu këthy pika ku morë dhe? Vëshpak, pika ku morë duhet mu këthy apeta? Jo, mërë kje dera s'po hop ka mon, po du ka këpi që tu dikun me i. Që tu dikun duhet me pos dishka. Po ky nuk po hyp që nejna o vlo. U menoha mos po hyp pika që ky cevi po s'po hyp. Pi që tu s'po hyp. O qen. O bubi ja po tatë kusi. Që ki ku po më këshyr. O. Ku mi jetë mërë nënën. Vëshpak. A, po mu isha me ik. Që ki djali. Po ti s'mun është jash me dollë, se vetë mune muj me hop dirën. Nuk mune është ti, nuk mune është ti me dollë jash.
Se do me thonë shipe ata e kanë ser... botën e vet, apo më kuptani, ky po menon se mund të ky. Do me thonë shipe këtë... Qure këta kuj pës... O! Oh! Nxoni edhe mu. Nxoni edhe mu shipe. Nor, se unë e kam librën. Qe shipe këta? Po që tu kseni, që tu kseni, që? Që tu kseni, o vlo, që tu nalë kseni, që ashtu, kap nu. Aso pa muni mu kap, mirë. Do me thonë shipe ju pe dini tash këtë librën ku duhet me dërgu. Duhet me vendos që tu. E pastaj, kena hop, ooo. Oh. Ky djali son të dit i shkriti. Oh my god, shipe, qfar gjë gjëza, shumë interesante, pas kanë bon që t'luj, pasha zutën, a. Oh, Chelsea Magic. Oh, opa, oh, rosh. Oh, rosh, për tuke. Oh, ku jam kështu, mërë? Oh, ku marrë një shpatë, shipe. E ku marrë shpatën e Zeldës. Oh my god, që tu shipe 100% është ai, adin ai burri si Merimong. Që, jo. On është një person, a mos du që ta mi myt? Ajde, ajde këtu, ajde këtu, ajde këtu, a? Ajde ti, ajde këtu, ajde, ajde. A, zombi, a? Më shpaj, pëse s'po ma hop dirën? Pëse s'po ma hop dirën, mos duhet? Mos duhet me që qilësën me bëndi shka jo? Më shpak, nuk është të ma hop dire, nuk e di a kona i sen këtu që du t'me prek. Apo, aha, që ku përdu ka me yp. O, oh, po, s'ka alo mër. O, oh, m'ka myt. Që është bërë nonën me një goditje për t'myt ka? Më shpak, ku keq aja? Ku keq aja? Për me hin. Që tu që? Okej. Okay. Më ka hop dira, mdukët më ka hop dira se e dëgjuva, që? O, oh, që kuku ka kjoj personi, vë shpak. A muj që aty me kësy, ajde. Perfekt. Perfekt. Dhe me thonë. Qështu? Qështu? Vetëm që kja nuk bën me të rruk. Qështu? Perfekt. Tash në na... Opa... O, oh, sa më ka tut! Qitë e shpatën! Qitë e shpatën! I, ku ati djallë, se shumë i malë kuke. Shumë i malë kuke. Që tu po më pëlqej ka shqipet e që kjo jo, be, që po muj këtë dhe më thonë me u kapa den. Mas du që ti... O, oh, që ti po duka me jadhon shpatën, a? E ku t'ja jap shpatën, kjo po ma hap ka diren mu. Ka, qa jam të ek, të kjo shpija për një pizza, e. Për një pizza që ka jem të ojkë, shqipe, ajnë të e po. Ajnë të e po, shqipe të e mija, për një pizza se që ka jem të ojkë. Eke, t'hap ma... O, oh, a pedini ku jem tash, a pet ku mi këtu, a mo e kam këtë qecë në kësa jere. Qyre ki djali gjenojt e shqipe, son të di që ka me vonë kjo. Po kjo e shqipe on shë për shemëll ta... O, oh, po on të ardhë kjo, o të ardhë, o... Oh. Okej, okay, okej, okay. Nuk muj me lovis tash, nuk muj me lovis se m'kop. Vesh pak. Oh my god, sa i keq i ben nonën që shpët njëk për mas. Ah. Okej, okay, kresur shqipe kena këtë qilësin. E tash, mujna me shku të qaj e dejra që... Okej. Okay. A son shkë qelësi për që tu, ha? Na! Më son, vesh pak, s'ko ka për që tu kë qelësi. E për ku është kë qelësi i dukatit? A, vesh pak, se ka pos, a ka pos edhe nëjt dirë këtu nalt? Jo, s'besoj që ka pos dirë këtu. Jo, vetëm pak shipe. Që këtë qilë si, mëson për dirën kresore, ju. O, oh, bro, si jam të ditë, vetëm pak shqipe se si jam të ditë për cilën dirë mundët më konë që këtë qilës. O, oh, më ka po këtë qenë, ja, pet. A, në unën që a kuka, be.
O, zotit vraft. Që kja vajza ku po rinë gjinojt. Okej. Po ikim shi për desa tra atot, kjo e takshyrmi ku me qu. Pune e di, pune e di se që tu duhet me ksybe vlo. Që? Po e di shi se që tu duhet me ksybe, që? Që, për ku ku ka kono vlo, që ka mërë këtu? Fotoja ka prullet. A thash, ma merë ke menja shi për se që tu nalë, ka dishka. Qyre dera mbyll. Qyre be dera mbyll, be ej. Ta me thonë, mos duhet me yp të qysh si qështu. Ja. O, sa m'ka tut, thash mos është. Shë pak mërë vlose. A si e të dita, o e që, o t'i djallë. Oh my god, po e ka piktura. Oh shit bro. Po e ka piktura. E, oh, oh my god, oh, shit. Mëse atë djothin kë, mëse atë djothin. Oh, shit, bro. No, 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 no. Vesh pak, mës duhet me i këti. Ah, mës të më kap. Oh, no, në na që kë koka meri monga. Okej, bro, duhet me i këna shta. Ah, më kanë zonë, s'kam ku me i. Okej, që aty nalë për duka më kap. Okej, disa persona vesh pas kanë mërin këtu. Ata është duhet mi adhonë këti miut që t'djothin. E, a, po kjo ma mërë djothin mu. A, po mjep ka dishka. Qelsen e kuq. Okej, qelsen e kuq shqip. A pedini shqip e për ku është qelsi kuq. Qelsi kuq shqip e është për taj e dera atje pusht. Dë me thonë, na shqip e tash duhet mu këthuj ka kemi ardhë. Ose mos mujna me op që derën. Jo. Jo. Na shi për thjesht duhet mu këthuj ka kemi ardh. A, po sëmë po mu isha mu këthuj mu në këtu. Vesh pak se që ku koka një buta një kuq. Se këta djemë s'jen të dit. A, që mërë shkallët. Që? Ata djemë të poska njëtë, s'po din qka me bon shqipa aty. A nuk i din që ta olon të moti rruhet me kësi loja. Ta olon të moti u marrë me kësi loja. Jo, që ke vajza sa po më dhimët e shkrita. Gjinojt. Oke, vesh pak. Ka kja ajo be? Që je poska kopë këtë vajzën gjinojt? Vesh pak, ku kja ajo dera, mdukët që tu diku kje po... Oke, se ta shë gjojna. Do këtë që tu u konë shqipe mos ga bufësha. Që? Ma në fun. Ma në fun hiëm mo që tu. Ta shë duhet vetë me shku sipër, apo? Ta shë vesh duhet me shku sipër e me prejk butunin. E butunin, pa na i qetë shkallët. No! Qyre e pëps... Kuku, zotit, vraftet, masakraft, hoo! Kanë më rrinë plët shqiptarë që të lojën të lujtë, s'po din që ka me bon që krejtit të shqipe, shikani sa të leziqëm. Po më vjen keq, po këta shqipe kërkus janë këtu, a din sa kanë me kry pun këtu. Se unë e një, ku menu se është loj e vogël kja, ku menu mës është obi i shkurt, po ku ka shumë obi i madhë, gjon që... Shak mos duhet piqetu, pas taj me kësuj në ashtë aktu. Tash... Oh my god, ku jam kështu mërë mo? Dë me thonë, po më pyto i shipe që tu... Vesh pak, qka s'po e këtë kjo mërtash? Pi këtu? Vesh pak, pëse s'po e këtë kjo pi qëtu o vlo? A duhet me... O bro. Ajo, zbën aty me kësy. O bro, kjo personi ma kanë zonë...
A, më shpak, mos duhet përmi këto me kësy. Po. Po më thot e kaltër apo e kuqe. Veshpak, a, tash duhesh me dit ose te kaltër ta me i ose te e kuqja. Te cila me i mërë vlo. Cila është e sigurët mërë nënën. Ajde te e kuqja. O, oh, ishallah. Find the button. Gjeje butonin. Gjeje butonin. Çfarë buton? Ku butoni? O, oh, ku butoni? A! A mirë, pështova. E preka butonin. Dhe me thonë, kur ta gjenë butonin, të hapët dira sepse ka pas për me kërsit. Dhe me thonë, e kuqja kukan, që se e lune që t'lojnë Shqipe, preknit kuqen. E kuqja kuka për me shpëtu. Edhe pse une nuk e di veç e prej ka palidhje. Nuk e di veç e prej ka palidhje. Aaaa, ku jam kështu. O bro, kjo loja shumë e gatë kuka. Më shpak. Ta shumë e kësy që tua që ati e me shku, o bro. Qa ka këtu? Si jam të dita që neja që nej. Tërë besë që më zdo të qëtu bro me i. Me marë altin. Ajo, s'pë merë ka altin. High score, maybe I need to beat this score. Po duka po thot ma shumë se 1600 pik me i bon për me tua abdira. Bimak armor. Bam. Ku është tjetëri? A, bam. 150. Sa cash po gjuj. O vlo, shumë cash po gjuj ka kja arma. O, 1300. 1750. E kum kalu shqipe, 2700 i kum bon. Eee, valla ma shumë se ju kum bon, kështu që. Kuku ej, sa pas ka kjo shpia për me ik benonën. Ha, qa u bon marrë, ter u bon. What the hell. Po qfar shpi pos ka pos benonën, kjo shqipe shikane mëre. Pasha lojnë, se kum besu se. Ta shë nalt apo është me shku. E prej ka nalt me shku. Nuk e di shqipa o është mirë nalt, po s'po di ku me shtyp. Kuku e. Hën, ta vën, në kulëm. Pune mu i pikullmit me kësy edhe mytën. Mos duhet që tu me yp edhe pastaj kjo më qënë të posht. A edhe fitajnë nash të alojnë, hamomin. Që mërë ku pas ka morë dukat kjo. Vishpak, mëson shqipe që shtu për me ik. Ajde me bismila. No power, s'ka rrym. Po dhe po. E ku pika vjen rrymma. A që rrymma ku ka qike në gjyrt kaltëra. Rrymma. Vishpak, rrymma. Vishpak, oh my god. Qen kullo, mos dhët me yp. Uop. One pizza slice collected. Son kur gjon kjo. Vishpak, ku ka rrymmer vlo. Po në kullo mspo sa kur gjon këtu. A, mos më thuj se duhet që atje me shku me shurri, me jo, me s'kam atje që shme shku e ne. Pos, ka pos dhe shka këtu. O, që mërë shkallat. Aho, ka i kam ment mërë unë. Që mërë shkallat. What the flip. A, që. Që, o, zët. Që. Ta është erdhë rrima. Se di shqipe ka i kam mentu, ne, po. E, ta është mujna me ypë këtu edhe. O, shqyrë më rezat ma në fundë mo. Ajde shqipe, bëni gati dhe pëshkojnë, po fluturojnë. Juhu, ma në fundë, po ikum. Në mufë shumë e ik. Në mufë shumë, opa. Vëshpak. Apet nuk e konfitua? Aho, tasha du të me bo majna. Vëshpak, what the hell. O bro, a jem të lujt Minecraft. Qka omër kjo ven kështu.
Qumër sa dukati. Po duka shipem duket. Vesh pak, që tu pos ka dinamit. Ta mormi një dinamit. Besoj që dinamit. A, son pe marë, mirë. Besoj që dinamit i shipem na duhet për dishka. 100%, adin. Maze na kalon që aty na duhet nashta për me eksplodu që tu. Po kjus po kalët. Vesh pak. Vesh pak shipe se e kum po dhe një rrug ka una tjetër. Që tu e kum po një rrug. Që? Shola së mdele në i sene. A jo, pi që tu erdha. Më dëk si rrug tjetër be. O e di se që dinamitin duhet që atje me e vendos dikun. Po se di pse nuk kërsit i parës. E di se që tu duhet me vendos dikun. Nashta. Shpak më vlo. A, mos duhet mendez me këtë flakën. O! O! O, sh! Holy. A, gati jam me dol. Që ku është dalja, shipe? Pa shajrë. O, ku? O, njënën ty, o. Po qa ki mërë i pushtri butës pa dhe që tu s'po më lënë rahata. Oke, pe kuptoj shqipe paka shumë qa duhet mi bon këti qeni. Duhet me ndes këtë dinamitin edhe. Edhe duhet me ja gjujt. Atë ka njët veç komët po. Shqyqyrë shqipe. Ku qa kina hek. Shpak, pëse s'po merë mod dinamit o vlo kjo. Nashta nuk bën me marë. Ose mës du të me marë sak... O, sakicën. Aaaa. Me qëtë sakica i nga ka mytë njëve, ha? Okej, po duka mec ka dal ka dal shkallve se ku ka... Ku ka gjanalt. Ta ullon të shipe punën matë shtire ka kalu. Mirë po matë letën së pe kalon. E, tash 100% kena me dollë mo piktuit. Hajde mërë zëti, shalla. Yes! Survived! Oh my god, bro! Kena shfutu e shipe, o zët, qëfar loj e fur. Ku më thyre kërt. O zët. Pasha zut e shumë loje fort. Ishalla ma shpejt e qesin pjesën e 2 qesoj se ekstrem ka pëlqy. Po ma qëndi që shvajbin e Hello Neighborit. Edhe pse ideje ne kanë morë për Hello Neighborit. E keni po natyra edhe dëshkru një janë konë me fonten e Hello Neighborit. Kështu që shqipem ka zënë edhe ju në komente qysh ju ka duk. Ekstrem loje lezeqme, jom knoq të lujt. E frikshme pak, po ej, chill, shumë chill. Qa pet ta shpiktu, nja ka qitë. Mi u kalëzut drejtën shqipem ka ardhë keq për ata personat e tjerë që sën kalë mujt me e kry se i kun po disa kanë gjelë me një ven. Disa shqiptarë alo që e një toj po ka unë adjoth disa. As nuk janë kërka adin. Kështu që shqipe ka që janë kjo video, like, comment, subscribe, edhe miru posh.